إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Falënderimi takon Allahut dhul gjelalit cilë në ka bërë pjestar të dinit islam. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Këto salavat i takojnë familjes tina të pastërt, shokve tina, trima dhe besnik. Lusë Allahut dhul gjelalit që në këto salavat i me pas hisë edhe ne, të cilët kemi dëshmu që Allahut një ashtë dhe se Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ashtë i dërgumi i fundit i tina. Vlezën të dashër, sot po du me folë për një temë, për të cilën temë do shta dikush edhe ka me më akuzua po ka me thonë dhe një fjalë shka nuk ashtë mirë, por e jonja ashtë me të regu që ata shka në kam su për nga meri sallallahu aleyhi sallam ku ka thonë me në raa min ku mull në keran fel ju gajir bjedi fejn lem jesteti fe bilisani fejn lem jesteti fe bikalbihi wa hadha edha aful iman. Kush prej juve shef një pun e cila nuk ashtë e mirë, le ta ndryshon me dorë. E nëse nuk mundet me ndryshu me dorë, me gojë. Po nëse nuk mundet me ndryshu me gojë, me zemër, po kjo me zemër është pika ma e dopt e imanit të besimtare. Ka ardhë me hadithet për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, se një anije pika do njerëzi poshtë edhe do njerëzi naltë. Edhe këto njerëzi shka për janë poshtë në anije ati, për ju thënë këtë rëvenalë të mështëna një pak ujë të pina, edhe ato po mushin ujë, edhe për ju apën këtë rëvepoj poshtë me pi ujë. E njani për atë rëve poshtë, pak si ma i menqëm, pëseve na tha pi lodhë mi këto të naltë, hajtë ja bëjna një birë, tha anijës këtu poshtë, edhe del ujë pina, s'kina nevoj mi lip për atë rëvenalë të heqë. E për thotë për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, me konë se këto shkanë naltë, e lajnë këtë poshtë mja bon birën anijës, shka bojnë, fundosin edhe ato shka në naltë, edhe këto shka në poshtë. Pse se ajësit hinë ujnë anije, batisën kretë. Qështu ashtë shëshnija jonë, me konë se që ato shka në naltë, nuk i këshirin këto poshtë, shka po bojnë, shka po marojnë, kina mu bulgulldis kretë, edhe kina mu fundos kretë, edhe s'ka me namet dhe thot as bereqet, as rrezk, as kurgjohë. Po bisedoj një dit me një vla i cili punon në pazar. Bitë pazarin tonë këtu. Edhe po thotë o Hoxhë, angrit bereqeti i bitë pazarit. A historia e bitë pazarit deshë me ditan që 500 vjetë. Nuk ka një dit, dy dit, po 500 vjetë. Edhe çdo ku në dunjo, një objekt i cili ka do të thotë vite, e ka dhe kimetin edhe bereqetin edhe senet i ka matë mdoja. Nëse shkon ndo një vend i cila është historik, ma shumë paguhët vendi se sa paguhët pija shka keme piti ati. Ama pse hupët bereqeti dikun? Hupët bereqeti për atrasyje se hupët në regullat. Për para a ditë kushan bashdargji, a ditën me matën vogën, a ditë mu majtën reni, e tash janë hupën kret. As bashdargjia nuk vetët, as reni nuk këshirët, as lafet nuk shirën pazar hiq, edhe pra të asyjë dhe thot këto pun, edhe hupin bereqetin. Për shka e hupin bereqetin? Pra të asyjë se kje rifi e pagun të ezgën, ndërsa e qetri a gje për jashtë e zen rrugën, edhe nuk i len njerëzit me hinë pazar, duke i vnu e malin e vetë. A e rifi a dhe nuk i pagun kërkujna, ki pagun, ki met, pabon promet, a e qetri a gje dhe thot e merë prometin. Po qetra qka ashtë? Qetra është apo këton t'i hinë me ble dishka, e kur hinë me ble ven se me morën të qaqë sa e bon pazar, e merë ma pak. Përshka për atë rësuj se ka dhe thot hajni. E kjo hajnija dhe thot e ngrit bereqetin. Përshka se në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, pejgamberi pas ka hinë pazar. Edhe kur hinë pazar e shet njonin të shit ushqim. Edhe shtin dorën për nga mirë e slam të ajë thesi. Kur e shtin, për mi e mirë nërfuni e laktë. E i thotë, o ti filan, pse nërfuni koka e laktë e për mi e mirë, thotë për e ka zonë shivi.
Po thot ani pse ti bile nuk e qite për mi le ta shohin njerëzit. Ashtu që do thot kjo rregull e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka ka ardhur me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur për ka, ka ardhur për tregtarët e ton. Për këtë arsye ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush e shet një mall, edhe nuk i tregon behanet atij na mallit, do thot nuk ka bereqet te ajo tregti. Ndërsa ti ke dal aty për çka? Për një dinar, me çat dinar kemi ushqi familjen tonë, e nesër nëse ushqen familjen tonë me haram, do thot nuk shkon për para as ti as familja jote. Po e shkon është më e keqe hala. Do thot në pazar hin aty edhe burra, edhe gra, edhe fëmijë, edhe krejt. E njeri do thot kur hin pazar do të më korrigjuë llafet. Ndërsa pazargjit kur nuk kanë çka me bë, atëre ja nisin do thot me fol fjalë pa lidhje, apo me u shprej me lafe palidhje, edhe hiç nuk e ban plan që motra e dikujt ato ka përci ati, ose nana e dikujt ato ka përci ati, ose ato ka përci do në të thot dikush ka duhet mi urujt në deri dhe do të mi urujtën morali. E për këtë arsye se e kina shlu në apenin, atër dhe thot ngritët kush edhe bereqeti Allahu Dhul Gjelal. Pse se Allahu Dhul Gjelal qka për thot wa me jestak fir rabbehu, qaj i cili ban istigfar Allahit, jum did kum bi emwalin wa benin, Allahu Dhul Gjelal jafshton pasunien edhe jafshton pasarsit, wa e gjallekum enhara, edhe elen thot ata me hecen si kur uj. E kur pazargjia s'ka shka me bo, shka do të me bo? Do të më nali me bo istikfar. Për shka me bo istikfar? Se pazar janë veni kum grumbullohen shetant, edhe hina ti i mirë dhe i keqi, shef ati senet mira dhe senet këqia. E ato senet e këqia qysh mi fshi? Me thonë estakfirullah o e tubu i lej, estakfirullah o e tubu i lej, estakfirullah o e tubu i lej. Teri sa në qarshien ton kemi pas që si ustaha, që kur s'ka pas punë e ka pas Kuranin ati edhe ka ledzu. Ama kur ka pas da një punë e ka vnu peshkirin për mi Kuran, që mësë me pa njerëzit që janë të ledzu Kuran, mësë me alidh vetit nalë dhe me kikush jam une. Ka pas bereqet. Ama sot qarshien ton, shka e kina 500 vjet, ha, me tradit, ju ka hub bereqeti për shka? Se njerëzit shkojnë si ti mal. Për shka shkojnë si ti mal? Po gjanasht, nuk i pengon kurkush, edhe nuk i fishlon kurkush, edhe nuk i këshir kurkush. Se njeri kur del ka qef me pasat privatsin e vete. Ama në qarshin nuk e ka, pse nuk e ka? Për atë arsye se i kina zonë rrug të qarshis, i kina qitë karrikat ati, vend se me hongër buk mrejna në restoran, dalë mina midis udhës. E ti del midis udhës, ama dikush nuk ka pare me hongër, e të këshirë ti të hongë e i met lakmia të ti. E për atë arsye ti hungjës me hongër, e aj fukaraja ven ati, ta shtrin dorën, e nuk len në rahatas me hongër buk. Pse se e kina prishën në rejnin, e kina zonën rejnin. Qatë ven shka baba Osman, kure ka ndrejsh do të para 500 vjetve, e ka bo plan që më konë sakaki i gjonë 10 metra, e qatë sokak, njoni shka e ka duqoni këne e ka zonë gjysën, edhe e qetëri e ka zonë gjysën, e ka kanë me ka përci njerëzit? Nuk kanë ka me ka përci, e kur nuk ka me ka përci, atëre, dhe thot nuk shkon hiq, e kur nuk shkoj njerëzit, atëre, normal që i hupët bereqeti, e del bereqeti kumë të si timali, a gjithë të shkijet. Kusha sebe për këto punë, ketë na ina sebe. Po qetëra halo ma e keqe, dhe thot e kanë ndrejsh duqonin, ven se belon ven ati për mu parkirat mishteria, a i shkone parkirat ati vet, Mercedesin e vet, edhe gjallit vet, edhe të punëtorit vet, edhe masin mishteria ma, s'ka ku mu parkirat. A i qetëri shka ban, shkone zen udhën për para duqonit, le që i ka qitë malin para duqonit ati, plus edhe kerin edhe për mi ker ati, malin qetër që të shese sa ma shumë. E duke u tërpijav njeri, ka të nëherë e hu bereqetin. E këto pun kush duhet mi fol? Na duhet mi fol me zveti o lezen. Dhe thot, aj këshia mi thonë, o burë, mo be mëse banë qështu se nuk ka bereqet, apë këtan. Aj, shka shkon ati mi thonë, e paske bon keq, e mja përmisue, dhe thot gabimin. Ama nëse ketë heshtmi, edhe ketë shujna, e në veçan ti nëse shun komuna, qka e ka për obligim, dhe thot mi regulu edhe mi drejtu këto pun, atër e normal që ngritët bereqeti edhe shkon të qëtër kush. E për këtë arsye, nëse dojna mirujt këto të mira, të cilat Allahu Dhul Gjelal na i ka dhonë, do thot duhet me pas një terbije, duhet me pas një ren, duhet mu ditën kush, cilën profesion do thot e kryn. Për para, janë këtu plesht, edhe din këtë punë ma mirë,
kur ka dash gjallit me dhonë një tërbije, e ka pa që nuk ka për shkoll, e ka quë e kun qarshi. Jo veç me mor zanat, po mas par her me mor tërbije. E masin i masin ta merë tërbijen me mor zanatin. Edhe më konë shka, esnaf. Qire që fa lafi i kanë lu, esnaf. Kujna i thojnë esnaf, që atina shka ka tërbije, edhe masin e shka ashtë duçanxhi, ose shka në dëthot trektar. E këtë punën e esnaf lëkit, dëthot e kina haru, apo e kina hup. E për atë asyje se e kina hupën, atë thelbin, atë kryesorën, shka do të me pas na si besimtar, si musliman, dëthot angrit ki emanet. Për këtë arsye Allahu dhul gjilal, Kur'an për thot, ja e juhe ledhine amenu, o ju të cilët i keni zonë besë, Allahu dhul gjilal, la të khunu Allahe war Rasul, mos e mashtroni Allahin, edhe mos e mashtroni pejgamberin, alehi selam. Pse mos me mashtru Allahin edhe pejgamberin, njerëzit shka thonë, po këshireve ki muslimani, ha, e ka zonë udhën, e ka zonë, i ka qitë ati me tezga, i ka qitë me malë, i ka qitën me sene nuk ka ku me ka përci. Kjo çka i vjen? Kjo i vjen dhe me ke Allahi e ka mësu këta edhe pejgamberi me bon që shtu zulum. E ka mësu Allah e pejgamberi që ka mësu. Ama ti çka je të bon, ti je të trahtue dinin ta. E kur e trahton dhe thot dinin, e ke trahtu Allahin edhe e ke trahtue pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Pas e po thot, wa te khunu emanatikum, edhe i kini mashtrue ka emanetet për gjithësit të cilat ti ke morë. Dhe thot, ti si një trektor, ti si një musliman, e ki emanet me bon një trikti që ashtu qysh e ka shkrujt Allahu dhul gjelal. Ndërsa ju këto pun i dini, wa entum ta alemun. E qka ka një pun, nëse vjen dikush edhe i blen të ti një kilë kompira, ha? Atë kilën e kompirit së në ujdisti bashkë të banë më konë një kilë, se ajë kompiri ashtë pak ma i madhja, ma i vogël. Leja pak ma shumë. Se kur t'ja lash pak ma shumë, që ata shka e kelon pak ma shumë, ti qkruhut sadaka. E nëse e shet një thes kompira, pëthojna me sela, dhe thot, si cilë t'ja kedon ka pak, në fund del, që ti, dhe thot, edhe e këtë pagu edhe zeqatin, e që atina malit tanë, e Allahu dhul gjilal t'je bereqet. Ama nëse shet ti, edhe pak ja vedh këtina, pak ja vedh këtina, pak ja vedh këtina, ma në fund shka del, dhe thot, e ban haram, edhe që atë halalin tanë, shka e ke pasë. E një prej lutjeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka është, ka thonë, o Zot, na mjafton neve me halalin tanë, dhe la largo neve pej haramit. Qysh me të mjaftu Allahu dhul gjilal me halalin tanë, edhe me të largu prej haramit. E që njeri i cili mundohet, dhe thot, me dal në pazar, për të cilin pazar ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos hin as i pari, po as mos ti jesh i imramti. Dhe thot, kur t'hesh, dhe thot ti në pazar, edhe mundohesh me mojtë të regula, atëre që ka Allahu t'je bereqet. Ama kur nuk i manë këto regula, të cilat ne kam su dini jo në islam, atëre dhe thot ngritet bereqeti. Po nuk kam problemi që ka të ngritet veç ti, po ju ngritet edhe kuj shjestan, edhe ju ngritet dhe thot komplet që atinve prej të cilive më varën shumë familje. Shumë familje dhe thot më varën, pse se bereqeti dhe thot ashtë e trektia. Riski i ndonë 10 pjesë, 9 pjesë janë të trektia, 1 pjesë ashtë të ketë ato zanate tjera. E nëse na që të 9 pjesë i hupna, kina me hupe edhe qatë 1 pjesën tjetër të cilën dhe thotë mvarët umeti islam. Për këtë arsye pra, mas pari herë kërkoj falje, vetë veti temë, po masën edhe plët vlaznive këtu të cilët po i shofë, të cilët janë trektarë, të cilët morin pjesë na për shumë dëshona, pi, këtu e tekterti në bitë pazarë atje, nuk e kam për qëllim me më poshtë dikan, apo me nënshtru dikan, apo me nënvërsu da nikan, po e kam për qëllim të morë më mësim që Allahu dhul gjilal në e këthen bereqetin në për dëqanet tona, edhe në për trektit tona, edhe ishallah Allahu dhul gjilal në ban që me hesen për para me këto këshilat të cilat në ebë Allahu dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. E kulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhiru dawana en ilhamdulillahi rabbil alemin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أولازن يؤدينيس ينا تكبرتسي نبرني كريز دماغة يوفش دفيني تون بود دنيا اسن برجسي
Edhe një dit po e veti një tregtar tonin, isha Allah, Allahu Dhulgjilal e rune dhe e bereqet. Thash, a ka ndiku beti ti kjo korona? Tha, valla Hoxhë, me të thonë drejtën, his ka ndiku. Pse? Tha, po ku e di, be tha, ndoshta, ja jam shumë i meqëm, ja jam shumë musliman. E ki vloj joni, ndoshta e kina këtu në gjamis, po du mja përmen emnin, shet kjera. Po qysh i shet kjerët? Shkon e i bjen pi jashtë, të bo me sudarë. Kur ta bjen kjerën e slikatë. Edhe masën e masi të ndreqë, apet e slikatë, edhe ato i manë nërhivë. Edhe kur vjen njeri me ble, masi ta banë pazarin, i thotë këshire, që ki kjerë, akon qështu, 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 i prishtë. Tash e jo t'ja është me zgedhë, apo donë me ble, apo s'po donë me ble. Tha, vallaj, Hoxhë, jo një herë, po disa herë ka bo për navaki, kur i ka pas lika se qisha është i prishtë, ka thonë, jo, vallaj, s'muj me morë. Ka shku të shpia, mas 2-3 ditve, ka ardhë e ka bleje kjerën, edhe ka thonë, falinderit, bile e di që po më kalëzon se qisha kon i prishtë. E tash, nëse bo është qështu musliman, që mi kalëzu dikujna se shka e të shqit, Allah e t'je bereqet. Ama nëse shkon kjerit që ka i ka kapërcit 1 milion kilometra, e është drip kilometrat, edhe jam shef behanet, edhe masin mundosh dikujna me alon grusht, njëherë ki me rrejt, ama për zditi së në rrejt, ha? Se kur kush nuk pi benzin për neve, ketë uj pina. E për këta s'fje pra, mos këshir me bo malin tanë haram. Tregohet për Ebu Hanifën, ha? A ka edhe sot mesin ton njerëz të cilët punojnë si Ebu Hanifja, e ka pasen një qfar kumashi. Ka ardhë një gruje, ka thonë, a munësh me mashit që të kumash, për e ka një behane. Ka thonë, ani ta shes. Edhe në qatë momenti shka a shit që a i kumash, a i duka konë duqan. Ama i shit që e ka shitën, cukur ta manë. Qka ka bon, ketë qatë ditë, prometi shka i ka bon, e ka dhonë sadaka. Për shka, nuk ka dasht me përzije, qatë malë shka konë me behane, me ketë qetrin malë, shka pa behane. O vlezën, elhamdulillah, në mesin tonë, ka duqan gji që kur e qelë duqanin, apëton veç pi fukarave, shka hinë duqan edhe shka dalin, apëton dështë i hargjën ka 1 dinar, janë 2 dinar në ditë. Se kur hinë qenë një 10, qenë një 15, qenë një 100, ama ato mledhen. E që ato sada ka, halojan të rujtën biznisin tonë. Edhe që ato sada ka, halojan të hecë për para. Ama kur të ngritet edhe që kjo, që mu bo zemrat e trektarve tonë ngurta, që më së menu për kërkan për veç për vetë vetin e vetë, atërë haloma keq, ka mu ngrit dhe thot bereqeti. Për këtë arsye pra, thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, da vimu merdakum bis sadaka. Shnoshni smutit e juj çka me sadaka. Do thot kur smuja e Allahit shnoshin me sadaka, mos folmi do thot për punë çera. E më shumë ti çka mundet mos mu as zemra. Zemra kur të smuhet, a shumë zor me shnosh. Inshallah Allahu xhallahu nuk na i smun zemrat, po na i pastron zemrat edhe na i shnosh zemrat, e inshallah me atë bujari të cilën e kemi, e hecmi do thot për para. Lusë Allahun dhul gjilal që mi odhon bereqet trektarve ton, lusë Allahun dhul gjilal me i drejtu ka hajri dhe ka e mira, lusë Allahun dhul gjilal me avë pastru malin të cilën e kanë, lusë Allahun dhul gjilal për ati malin me pas bereqet ata, familjet e tinve edhe na të gjithë në përgjithsi. Për me pas bereqet, mos harroni o vëllezër, për me pas bereqet, kush çka është me qu salavat bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ke hin duçanin tan, ke hin punën tane. Çoj be salavat pejgamberit alaihi wasallam, se kur i çon salavat pejgamberit alaihi wasallam, Allahu edhe me laçet ka 10 herë ty të përmendin. Për këtë arsye pra nëse dojna me pas bereqet, çojna pra salavat bi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, salavatet mazjedrat të cilat janë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kema salajta ala Ibrahime, fila alemine, inneke hamidun me gjid, Allahum barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barekta ala Ibrahime, fila alemine, inneke hamidun me gjid, Rabbena, dhalemna anfusena, fe illem të këfir lena, vë të rhamna, lene ku nënë në milë khasirin, inna Allahi amuru bil adli, wal ihsani, wa ita idhil kurba, wa enhani lë fahshai, wal munkeri, wal bag, ja idhukum, laallekum të dhekkerun.